Përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhe Elma. Oh, ku je? Ku je? Qysh je? Je mirë? Mirë. Po rrësi të të vërë. Po, në të qitë këtë këtë temë. Më doket të kanë ngarku, të kanë ngarku me do fmi, më doket p'i ni do zona, mi, po, po, i kam do fmi që ta sën pa thirë. Mor, po të që oi, gjyshja oi. Mori bolli ke kqyr fmit e tu, i ke rrit fmit e tu, pusho pak. Që dhe së më hiqë, da. Edhe bashkë e ke programi, bashkë mija, kur t'janë gjoma së kur quhë. Ndrojani qëto orë gjumit fmive se valla të loshë. Po, dhe. Oj, Hajde oj, folim për temë, Elma. Për temën, uh -huh. pas në baba më ka dek që 25 vjetë. Uh mhm. -huh. 60 vite ka pas. Mm, sa i ri, po më vjen keq. A nona 85 vjet, po nona që 4 vjet, po çfarë mungese kena? Nonës, ku pa shkojnë, a shumë bashllëk i madh. No, secili e ka atë vendin e vet, a pish, peshon ndryshe dhimta e secilit. A shumë mundohen vllaznit, mm -hmm. nuk mm -hmm. ki ide, mm -hmm. qysh na presin, kësi mm -hmm. dhe, po ku shkojsh bish, kësi kështë, he, mos ta he. He, mos është aty. Me sy e lyp që ashtu është. Ku, ku, të e lyp, a di qysh, mm -hmm. dhe shumë, a di kur e ki, marrëdhëniet shumë mire, unë shumë kum bo hajgare shumë, kum nguc shumë, gjithë e ke. Kur një trone mu, mu skuta dikur, ku më që ja qikë që s'po na shtin me kesh. Oh, sa mira, sa pozitive Elma. Gjithë të sa ndërmen, gjithë, gjithë, gjithë kujtimet asajna. O, kur thojke, ku je, maj mo boll, se hajde, Që unë po ke shumë pak më non të që që tash ku da unë. E më do më thonë e paskan e paskan thirr veç për me kesh, mi shti me kesh, ha. Po, sa Tu e majt aty disponimin, pozitivitetin. Jena shumë aty jena motra, jena çika tazë shumë, aty jena aty familje e madhe. Vërtet? Po më pas ta mujt mu bo deputete veç prej teje. jo, janë edhe një çikë tazë se kam gati si bashkë jena. A po a? Po, ku të ndjelëm se na ka marrë vllavi, Ai kishe, tregom drejt, ai kishe thonë me më votu mu. Krejt po, familjes mas jeni kallabllak. Ku, ku krejt e din ty që duhen. Zemra, ja. Pasha, zoti krejt e din, po thënë ka do që t'ja jote. O, zemra, faleminderit shumë për qavi. Krejt e kum tregue. Faleminderit shumë që je çdo herë me ndrimin e dytë me mu. Se pasha, zoti, kur na ka thirr vllavi, na ka thirr krejt me çika togjës, me motra, krejt. Pishtot dhe tha pe çeli dyert, Mm -hmm. Te keni me nejt sa doni 3 ditë, 4 ditë sa doni rrini. O, sa mirë po, mbledheni krejt, bravo. Krejt me çika togjës dhe me motra. Çfarë bravo. Ishalla gjithë mbledhni veç për qef. Ishalla, ashtu mungesa prindve ka gjë shumë e madhe. Është e pazavendësueshme veni tëne, nuk shumë, dyshoj. Shumë, shumë. Faleminderit shumë që ishe ndrim dytë, Elma. Kënaqu ti që i ki, a i ki dy prind? Po, po, o zot, faleminderit, dytë janë shumë mirë. Hiç mos u nal, hiç mos u nal. Faleminderit shumë. O, po qa po Nuk mungoj asnjëherë, shkoj goxha shpesh. Po qa...